Koordinatori I Kosovës për dialogun me Serbinë Skënder Hyseni u takua në Washington me të dërguarin e posaçëm për Ballkanin në Departamentin Amerikan të Shtetit Matthew Palmer dhe zyrtar të Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Gjatë këtyre takimeve, Hyseni tha për zërin e Amerikës se ka marrë angazhimin e Washingtonit në këtë drejtim e se dialogu me Serbinë duhet të marrë një dinamik të re dhe duhet të kulmoj me njohjen në reciproke. Ka një përkushtim të paluhatur në përkrahje të dialogut të filluar në Bruxelles dhe një përkrahje të fuqishme për një marrëveshje gjithëpërfshirëse, të drejtë dhe të qëndrueshme, sa I përket normalizimit të raporteve midis Kosovës dhe Serbisë. Do të shohim hapa konkret të kyçjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në dialog krahas Bashkimit Evropian. Ne po punojmë gjithë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që procesi normalizimit të ecë shpejt deri në njohje të plotë reciproke si dy shtete të pavarura dhe sovrane. Lidhur me këmbëngulljen e Serbisë në fund të këtij procesi, nuk do të ketë njohje reciproke. Hyseni shprehet se në politik thuhen gjëra që jo domosdoshmërisht përputhen me realitetin, dhe se njohja reciproke është një rezultat I pashmangshëm. Përndryshe nuk do të kishte kuptim. Përndryshe duhet shpallur e dështuar çdo përpjekje, sepse unë kam bindje të thellë dhe këtë linjë e kemi adoptuar në Kosovë. Lidhur me kritikat se bisedimet mes dy vendeve po drejtohen në nivel teknik, Hyseni u shpreh: Mes Republikës së Kosovës dhe Serbisë nuk ka asnjë teknik deri në përmbyllje të njohjes reciproke. Çdo gjë është skajshëm politike. Çdo gjë mbart një dimension politik akut dhe ai dimension politik akut duhet të adresohet dhe të zgjidhet ekskluzivisht në një marrëveshje gjithëpërfshirëse që nënkupton njohje të ndërsjellë mes këtyre dy vendeve. Vizita Hysenit në SHBA pason në rifillimin e bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, si dhe pas anullimit të takimit të liderve të Kosovës dhe të Serbisë në Shtëpinë e Bardhë në muajin qershor, pas thirrjes së presidentit Hashim Thaçi nga Gjykata e Hagës.